Edhe kur është në dëm të mjedisit, dy anijet që tashmë ne i kemi marrë për dy vitet e ardhshme dhe do të vazhdojmë të paguajmë në Vlorë, edhe pse ndoshta nuk e kemi të nevojshme t'i vëmë në funksion. Që me sa dim drejta nisë e mbëmë. Shiko, janë dy anët e medaljes. On teorikisht duhet duke mbajtur kraun e ambientalizve, po, ato ndotin, dhe veç kësaj kanë kosto shumë të madhe. Por duke folur tashti dhe si ekonomiste, them që dëmi që i bëhet ekonomisë dhe Shqipërisë, në qofë se ngele pa furnizuar me energji, dhe në qofë se ndërpritet energjia në familje dhe në biznes, është shumë më i madhë se sa ky dëmi tjetër. Pra ndaj, balancimi i këtyre loj prove dhe kons, pra kundërtive dhe dakordësive, për të vendosur, për të marrë një vendim të tillë, nuk ka një ndarje me thikë. Dhe unë këtu duhet të mos mbaj qëndrim politik, e justifikoni, apo e mbështesni këtë zgjedhje që bëri qeveria shqiptare në...